Për dy shoferë në Lezhë dhe në Shkodër nisi procedimi penal pasi të martën përplasën me automjet dy të mitur. Një 39 vjeçare nga Lezhë, duke drejtuar automjetin në rrugën e fshatit të Ril, humbi kontrollin dhe përpasoi përplasi një 12 vjeçar që po lëvizte me biçikletë. Si pasojë e përplasjes, i mituri mori lëndime të shumta dhe u dërgua me urgjencë drejt Spitalit të Traumës në Tiranë, por fatmirësisht është jashtë rrezikut për jetën. Në Shkodër, në bulevardin Bujar Bishanaku, një 26 vjeçare përplasi me makinë një fëmijë 5 vjeç. I mituri u dërgua me urgjencë në Spitalin Rajonal të Shkodrës dhe është jashtë rrezikut për jetën.